Dhe së flasim për ndotësit kryesor të ajrit, e dim se cilët janë ata, me gjitha të është një temë e cila zgjohet vetëm në këtë kohë të vitit dhe është kjo periudhë kohore ku Prishtinës i del ajo fytyra vërtet, sepse pavarësisht sa vendi mirë është dhe sa shumë e duam, duke se nuk po kujdesemi shumë për ta. Edhe ke bie që pa na orë të hunda na nuk merremi me diçka, po jo. Edhe në rast konkret po i bie, pa e ndjek kështu aromën e të ngjillë ne se merremi me të. Edhe kjo është periudha kur zakonisht edhe institucionet bëhen kinë se po punojnë diçka. Në fakt, si më thonë, në pjesën tjetër të vitit po thuajse harrohet edhe nuk është që merren hapa konkreta, po jo për me u përmirësuar situata. Kështu që është e vërtetë shumë ajo që e the edhe më herët. Jemi me Edin, Edi do të na tregoj për një projekt që është duke u realizuar sigurisht edhe detajet ai ka edhe me mysafirin që do ta ketë në intervistë. Edi, mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi Edi. Edhe ka shkruar te tabela ku e motoj atë Maci, Maci ndotje sa ai. Nuk e di çfarë po thotë ajo tabela mbrapa po. Edi është. Edi, përshëndetje apo na dëgjon? Nuk e di nëse po na dëgjon ose jo Edi, po në fakt është Ministri i Arsimit, Edi. Edi, apo na dëgjon tash? Edi, apo na dëgjon? Na shpiu dëgjoj. Okej. Na shpiu dëgjoj. Okej. Mirë shumë. Mirëmëngjes, mirëmëngjes. Për shkak të makinave ndoshta që po janë këtu në anën time të majtë, nuk ju dëgjova mirë, kërkoj falje. Ju përshëndes shumë nga qyteti i Prishtinës, kuptohet, nga kryeqyteti. Sot që nga një më të shumë i mirë edhe një ambient i pastër, kështu të paktën duket. Ne jemi bashk me Sarën, e cila vjen nga organizata PEN, edhe do të flasim për zhvillimet mjedisore, po e them, kështu të organizatës PEN, duke ditë që kjo organizatë funksionon që nga viti 2004, edhe fokusi i saj edhe puna i saj gjithmonë është të mjedisi edhe të kujdesin ndaj mjedisit në përgjësi. Për ma shumë do të nga të rëkëm vetë Sara. Sara, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Sara, faleminderit për kohën. Fillimisht, brapa meje, t'ju shpjegojmë kështu shikuzve, janë disa matje të ajrit, ose cicis të ajrit. Gjithë që të rëkëm për pjesën mesatare se, si me thonë, pjesën momentale të mjedisit edhe është nga agjensia mjedisore e cila më duket që bashkë me një organizat jetër i kam vu edhe me popullin japonez të cilat janë këtu. Si do që tjetë, kjo është një prej qëfse qytetarët munden mi pa këtu, mund të ashojmë ajrin nga këtu, apo jo. Sara, mirë në gjesë njerë. Të regëm për, po mdej për projektin, që keni duke punu edhe duke di që tash fillon edhe në zemja edhe ajri dhjetë që tek një rëndohet shumë. Atëre fajmë njërit për ftesën, njëve tash e so ku jemi të implementu projektin Youth Care for Kosovo, ku në shërbën si të menagjerës projektit. Në kuadrë të projekti zhvilluan shumë aktivitete, një ndërta i bojmë edhe matje të ditore të ajrit në 5 komunat të Kosovës. Ndojnë se janë pajisjet cilat janë vendosë për Ministrisë në përve hapsirat ngryshme të vendit. Neve kemi pajisjet tona cilat janë portative cilat i muasin ajrin jo vetëm në një lokacion të caktuar, po kudo mundesh me i barë. E përdorim Airbnb edhe Dilos. Projektin e kemi të shtrim në 5 komuna që konsiderohen le të themi më të ndotunat në Kosovë. E kemi në komunën e Prishtinës, Obiliqit, në komunën e Drenajsit edhe në Hanin e Lezit edhe Fush Kosovë. Atëre, që ka bojmë ma te për në këto komuna, është zhvillojmë iniciativat ndryshme të gjelbërta. Zakrysi shtrijet në përshkolla, se dojmë që shkollat e filore dhe në cënësit e shkollat e filore dhe të mesme, më mësu për rëndësi në ajrit edhe energjisë të ripërtrishme. Do në tonë, është një farforme rekrutimi gjeneratave të reja për këto dy qështje që janë shumë thelpsore për jetën tonë të ardhmen. Edhe tani, po me që fmitjo në ardhja jo, më thënë që në këtë formë i kemi të argetu. Në përshkolla zhvillojmë edhe ligjëratat të caktume mbi mbrojtjen e ambientit edhe energjinë e ripërtrishme. Si po e presim fëmit, po mdej po bo në
në Facebook interesim jashtëzakonshëm këtu të fëmijëve, të paktën në foto edhe në pjesën këtu të rrjeteve sociale. Edhe është interesant që janë të informuar mbi çështjen, mbi mbrojtjen e ekosistemit, mbi rëndësinë e ajrit pastër, sidomos kemi fëmijë nga Obiliçi, cilët janë mjaft aktiv. Donë se kanë termocentralin aty edhe e din ndotjen edhe rezikun për shëndetin që para që ndotja aty. Ata jënë të jetë bashkëpunut, dje patëm edhe një ligjërat në njënën prej shkollave 17 shkute, njënën prej shkollave të mesme aty. Dhe fëmijët ishin mjaft interesum. Edhe kemi fillu në për shkolla me kriju dhe grupe, ose që gjithojmë na klube të gjelbërta, ku fëmijët bledhen edhe kryojnë si tip forume, bledhen edhe fjasin, edhe bojnë iniciativa ndryshme se qyshme për njështu cilësi në ajret, se qyshme mbjell bim të reja dhe gjithë shka që kontribon në pastrimin e ambientit. Mirë, e kemi edhe një kolege, si që është më falë? Leona. Leona, e këzë fremërin. Mirë, kjo është aparati me cilin për shëtëzëni, ato që e përmendem fillim, që në për komunat Kosovës, në këto komuna, funksionan. A mundesh me nga të rrgup Leon, qësh funksionan edhe si e matë një ajrin në ko reale? Po, si fillim me të rrgup pak aparaturën qësh është, nuk e matë krejt kimikalit që e najrë, po veç grimësat PM2.5 dhe PM0.5. Pra, ma konkretisht, grimësat që e matë ndoja se 0.5, jënë këtë pjesën këto, dhe grimca që ma të ndoja se 2.5 në këtë pjesën këto. Si pas standardeve mas nej, kur të dalin rezultatet, që janë matit për 1 minut, për 1 orë edhe për 24 orë, mas nej të këqyr standardet, ta qesin se a është ari pastër prej këtyre grimcave apo jo. Këto grimca kryon prej gazrave që i liron kerët, prej pyjeve që kallën, prej kimikaleve që liron, prej termocentraleve dhe masnej në prej dritës djelit edhe prej kimikaleve tjera bashkohen edhe infiltrohen masnej në trupa to. Në trupa, në mushni. Mirë, duhet të lihet aparatura në ndonjë vend statik apo s'ka rëndësi kudo që është? Kudo që është, kjo mundet me matare, mundesh me majtë në dorë, varsisht sa ke me mbajt, për një orë nuk besoj që mund dëshme majnë në dorë, amo e lënë dikur në dhe... E bata fjallin që në qëfar vendi, shemblë në Obiliç, ka dalim kuptohet, ojrin nga Obiliçi në Prishtinë për atë arsye. Varet ku e kisë njime me matare, mund dështe makinat me këqyrë qëfar sali rojnë grinca, mund dësh prej shpijave private, mund dësh prej... banesave me këqyrë. Dhe makina më se lesë për nga kallët, kështë që më se le. Jo, se besoj. Faleminderit shumë. Faleminderit edhe ju. Mirë, edhe diçka Sara e patëm Leonën në kolegën, e cila na tregoj paka shumë qysh funksionon kjo aparaturi, përmende edhe fëmijët, por realisht si organizat, sa po mendoni që shteti ju përkra edhe jemi duke shku drejt përmirësimit të ajrit, apo si është gjendja në pak minuta? Ky projektin në cilin unë e popunoj, edhe në cilin tashë sa popunojnë edhe grupe tjera, kolegët e mi, nuk sponsorohet prej qeverisë, dhe më tonë nuk kemi donator qeverinë, unë e kam të CDF-in, edhe është projekt që do të gjatë diri në kapranbira vitit 2023, edhe kemi me vazhdu me bu edhe kampanja tjera, javën e kalume kemi pas blien përmendet fakti që në hante e lezit, një kampanjë e tituluar Pandotje dhe brenda vitit i kemi pas 3 kampanja, kështu që është shumë e rëndësi, nuk i targetojmë vetëm fëmijët, po në kampanja i targetojmë gjithë publikon edhe gjithë qytetarët e Kosovës me informu të që ka të ndodhë. Në hanin e Elizit që e patëm, duhet me pas parasysh që një ndër zonat më të ndodhëna, si shka ki sharcemi. Po, edhe qeveria du të me marë masa, kjo është dhe idea, me po një farë si presjoni publik, që qeveria me marë masa, të faktën filtrat me au vendu fabrikave të ndoje, ose industrive të najte, që po e ndotin ambientin dhe përshkaktojnë
probleme dhe implikime shëndetësore. Për e i krejt këtyre vendeve, cili është vendi ma ndotur që keni mujt me bëhë për mes aparaturave, juja dhe që shteti duhet me intervenu sa më shpejt që është mund të përshka qytetarë? Varsisht, në krejt qëtu 5 komuna që i përmenda ma herët e kemi selektu pikërisht për këtë qëllim. Në hanin e lezit përshka këtë shuarcimit, Prishtinën përshka këtë volumit veturave, dikun logaritët të regjistrume në Prishtinën 80.000 vetura, mirë po, nga qytetet tjera dikun deri 110.000 vetura i ki në sharkullim. Për më tepër, jo në ambisërit ato që e ndotin ambientin. Më sfjasim andina që atë rryma e ajrit e cila din prej obiliqit edhe ato kontribuojnë. Kështu që se cili prej këtyne vendeve paraqet rrezik shmërit e nalt për me jetu. Duna me të folë edhe pak nëse si bezdisi shumë e statistika, po mirë në mënyrë generale, ajri në Prishtinë 50% të kohës është i pashëndetshëm, 20% të kohës është shumë i pashëndetshëm, kurse 5% të kohës është i rrezikshëm për jetë. Kur është i shëndetshëm? Keni ndonjë përshtypje apo jo? Rrallëherë, vetëm kur ka të rreshuna, gjatë verës, kur ka të rreshuna dhe pastrohet ajri shumë, çfarë? Ose në shku në për gërmi ose dika ndështë apak malet. Edhe gërmi kemi rastis kur ajri mundet me qeni ndotun, përshkak se rrymat e ajrit i bajnë këto grinca që i sëgoj edhe kolegja i me ma erat. Përse i shumë që të regulohet edhe të jemi të kujdes që me nasu qytetarë të lë makinat edhe tash shpokat gjithi edhe me trotineta elektrike edhe me zonat tjera. Edhe të investojme edhe të mbjellim sa ma shumë fidane me që kjo është ideja, njeri ju nuk funksionon do të pa bimët. Neve e lirujmë dioksidin e karbonit, e thithim oksigenin, kurse bimët e bojnë të kondër të nështu që do të me pas harmonie dhe me pas me zvete dhe sa ma tje për me mbjell pëmë. Kjo është e gjitha. Shumë e thjeshtë. Faleminderit shumë. Të ndëruar shikues, ishim bashkë me Sarën, diskutuam rreth ajrit të ndotur, siç e dini jo vetëm në Prishtinë, po në gjithë Kosovën, patjetërisht ajri nuk është më i mirë, ka edhe shifra që nga të regoj Sara, që janë është të su, se po, që ne duhet që sa më shumë të mbjellim fidanë dhe gjanë atjera të gjelbrimit, gjithë që ta kemi ma letë me kalu edhe me përmisu ajrin. Unë ju rëj një ditë mirë edhe një ditë këndshme dhe ju lënë në shëqëri me Delfinën edhe Agronin me pjesën e tretë të emisionit më njësë. Falim dhe. Nuk pëzosim atje, bra, po shkëm të kanali tretë më njërë edhe ndjekim edicionit tretë të lajmeve për sotë.